So. Но кто? Ранспія. E emigrazione del diaspora. Në jetën politike të Shqipërisë bëhet çdo ditë e më e madhe. Siç e dini, këto vite të qeverisjes së Edi Ramzaj instalimit të narkoshtetit parë dhe të vetëm në Europë. Në vitin 2014 dhe vitin 2022, si pas Eurostatit, nga Shqipëria e ndarguar mbi 1.080.000 shqiptarë. Po thueste numri shqiptarë në Shqipëri këto në këtë harë kohorë të vjetarë është përgjyshimor. Kombi vendi nuk mund të ketë të ardhme. Pa një shkrimi, pa një bashkullim, investim në emigracionin dhe diasporën në shqiptarë. Krimi ndekve të Partisë Demokratike në emigracion dhe diasporë është një rëndësie jetike. Emigrantët, diaspora, janë kontributor kryesor financiar për Shqipërinë. Por ata nuk kanë patur zërin e tyre politik që meritojnë, ta ketë. Iniciative Partisë Demokratike për votën e emigrantëve dhe diasporës hap një kapitull të ri në potencialin e organizimit dhe kontributit tyre dhe në këtë fushë shumë të rëndësishme. Në këtë kontekst, krimi i dekve të Partisë Demokratike në qytetet e Italisë dhe vendeve tjera ka një vlerë shumë të madhe dhe një rëndësi shumë të madhe. Për betejën tonë të sotme dhe të ardhme, për garantuar pjesëmarrjen në të gjërë të mundshme të emigrantëve tanë, diasporës tonë në zgjedhjet e ardhshme. Por organizimi Partisë Demokratike në mbarë tani ka një rëndësi të veçantë edhe për mikën dhe aratën tonë, Forca Italia. Dhe këtë Partisë Demokratike dhe anëtarë kristare do të bëjnë çdo përpjekje që emigracioni shqiptar të jetë një promotor i vërtetë i fuqishëm, elektorat mbështetës për Forca Italia në të gjithë Italinë. Në zgjedhjet europiane
for thy Dania and your toy parties them coming. Disturbed for protestars to a technique of a shoe. Look how little people give me the type of care that we are the people. Dhe kjo nuk do ndohëma. Ne do japim çdo kontribut të mundshëm për partit si motër me cilën na lidh një miqësi, një bashkëpunim i ngushtë, që na lidhet sa ndjerë, na themi të njëjtaj, i pap të shmi stinge për në shtormin. Situata në Shqipëri është në rrafshin zgjedhor. Shqipëria sot është një autokraci elektorale, identike me Bielorusin e Lukashenkos, Venezuelën e Maduros, dhe vende të Tajikistanin apo Kirgjistanin apo Venezuela, në të cilat regjime kontrolloi gullnet në gjyëtase. Ne të jemi të angazhuar të shqipejti në kontekstat të gjithme të përpishme për një qeveri teknike, një qeveri që merë për shtimër të shvillimin e zgjedhjeve të drejta në Shqipëri. Mbasi në mënyrë të përshkritur është faktor se Iran nuk respekton asnjë standard ndërkombëtar për zhvillimin e zgjedhjeve dhe nuk jep asnjë rregull. Nuk ndarët para asgjëje. Por të rëmbyrë mandatin që nuk të apohë. U do të një dyzja. Vete për rast e një matë. Kandidatë të opozitës fitojë zgjedhje. Me një kurs të lojtë të vjetër të sigurimit shtetit dhe me i drejstit kontrolorë totalisht për i ti i mori mandatën e demonizdojtë në shkallë ekstreme sa ishte grek dhe shte ishte pofruje një ardhit i shqipërisë. E përte ka është se prapa këti qëllimi gjoja apërkar qëllonin interesa mafiose të Edirakës për troje dhe tokat e bashkisë të një marës. Në rrashin filozofi është rrashti më pjasti që përbërit një që e gjurën nacionalismin së stëra e punit e hora. Në zjedhe të vëllon të kush a i përjaqëtore në votime 6.300 votimus. Në një për tekst, asë pak i gjohë.
Dhe stollin kur është ti me dike, nga bashki të tjera, mbit 3-4% të tjera. Kullara është rast për të shpërkuar se cili është qëndrimi i këti autokrati ndaj zgjedhjeve dhe botës të shqiptarëve. Por, ne jemi vendosur në këtë betejë. Si ne dini ju, u bën përpjekje nga mafja shqiptarë dhe kombëtare, që Partia Demokratike ekzistonte ose si një degët e Partisë Socialiste ose mos ekzistonte fare. Por ne adolem, me qëndru në besimin më të madhë, se një vend, sovraniteti i një vendi, sovraniteti brendshëm i një vendi, nuk ekziston në mungesë të opozitës, se opozita është jetike për një shoqëri që ajo të ketë të ardhme. Ndajte, sot, në praktë kësaj pëtërinë, e cila duhet kurorëzohet me një shirëri teknike dhe fitore në opozitës, pres nga ju, pres nga dega juj, e parës, nga dega Torlis, nga dega Evropë, nga tita dega, kontributin më të matë të mundshëm. Ne kemi përpara një regjim që nuk respekton rregullat, por ne kemi edhe një mullet të hekur për të rikthyer votën e lirë të shqiptarëve. Dhe ky është një mision i saj, provën e rikthimit të vije hyrë nga këtë dhe një dhjetori fundë e kryë, nuk respekton ligja rregull. Por vetëm e vetëm se Edi Rama e di që nuk fiton zgjedhjet. Nuk fiton do të ndryshë zgjedhjet. Dhe faktikisht përveç të një dërishës, a i ka punë në ndjekje politike dhe du dhejtë të tjerë të opozitës. Pavarësisht nga këto, misioni ynë është të qëndrojë. Misioni ynë është të mbrojë vlerat që besojë. Misioni ynë është të bëjë gjithë ka. Që vendi ynë të votojë në zgjedhjet tjera. Që rotacioni i qytetit mos mund të bllokohet nga familjet mafioze, nga organizata kriminale të udhëzuara nga Edi Rama, mos mund të bllokohet nga shteti elektoral, nga pushteti dhe mundet i kryetat të shqiptarë të predominohen. Unë dhe njëherë, ju përshëndes shumë për zemërshtishë, përshëndes deputetet e nderuara, zonja Macreti dhe zonja Tastinari. Të gjithë dhe ju aty, dhe uftoj të vazhdoj këtë betejë për një Shqipëri demokratike, plot shpresë të ardhme. Faleminderit.